Shikues ndëruar televizor shqiptar të Amerikës, ju përshëndes, jemi në emisionin COVID-19. Në këtë luftë janë agjënuar të gjithë njerëzit, pasi të gjithë janë futur në karantinë, po një pjesë e personave që janë intelektuale, veçanërisht janë në fushën e shkencave të mjekësisë, kanë bërë ndihmën e tyre në mënyra dhe forma të ndryshme për të patur kontakt tek njerëz të tjerë, të cilët kanë nevojë më shumë se kurrë. Fusha e doktorëve është e ndryshme. Unë kam pasur në rrjetet sociale një vajzë e cila ka bërë një pronocim që nga mënyra se si ka folur me vullnetin e saj për të ardhur në ndihmë shqiptarëve kudo që janë, më ka tërhequr vëmendjen edhe jo vetëm mua, por ka marrë mbi 1 milion klikime pasi ka qenë një komunikim jashtëzakonisht profesional, por mbi të gjitha ka qenë shumë njerëzor. Kam kontaktuar me doktoreshën dhe sot në Skype do të bëjmë një bisedë më të gjerë sigurisht, lidhur me COVID-19, ajo do të sjellë disa informacione të përgjithshme edhe këshilla të cilat neve do na shërbejnë në jetën tonë të ngujuar ose të karantinuar. Dhe kjo është doktoresh Biseida Xhelaj, të cilën unë kam në Skype. Biseida, mirë se ke ardhur në emisionin tonë. Përshëndetje zoti Gani, shumë faleminderit për ftesën në televizionin tuaj. Është kënaqësi. Para se të fillojmë nga biseda për të folur për COVID-19, është mirë që shqiptarët, kudo që janë, që ndjekin në emisionin tonë, të mësojnë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse neve kemi ardhur emigrant, prindrit janë të kënaqur se kanë nxjerrë studenta edhe fëmijë të shkëlqyeshëm, dhe juve si fëmijë, pra të keni kënaqësinë, jo vetëm të falenderoni prindit për suportin e mundësinë që u dhanë që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por të keni kënaqësinë për arritjet tuaja. Cila është Biseida? Faleminderit shumë për këtë ftesë. Atëherë un jam Biseida Xhelaj, jam nga Ballshi, Mallakastra, vajza e Hektor dhe Dallandyshe Xhelaj. Prindrit e mi mbaruan fakultetin në Tiranë, babi ka qenë agronom në Mallakastër, mami ka qenë për 20 vjet mësuese. Unë emigrova në vitin 2005 me lotari amerikane në USA, kam mbaruar universitetin në University of Connecticut për shkenca biologjie. Aty kam qenë presidentja e shoqatës studentore shqiptare, kam organizuar disa konferenca me studentët shqiptarë. Kemi bërë 2 bursa për studentët e rinj shqiptar që futeshin në universitet për herë të parë. Gjithashtu kam mbaruar studimet për mjekësi të përgjithshme në John F. Kennedy School of Medicine. Kam bërë 2 vjet psikiatri specializim, ku dhe punoj si doktoresh asistente psikiatre në New York. Gjithashtu kam bërë masterin për shëndetësinë publike. Tani vazhdoj doktoraturën PhD për shëndetësinë publike, dhe tema ime është për shëndetin e shqiptarëve amerikanëve në USA. Marr pjesë në çdo konferencë për shëndetin publik dhe mjekësinë në çdo vit, APHA, AMSA, në Harvard Medical School, për të marr informacionet e fundit rreth shëndetit. Gjithashtu kam organizuar klinika Falas në Karaibe, St. Kitts, Republikën Dominikane, në Afrikë dhe në Shqipëri për të ndihmuar vendet e varfëra, njerëzit që nuk kanë mundësi të shkojnë në spitale. I kemi edukuar, vizituar, u kemi dhënë dhe medikamente. Gjithashtu jam dhe në drejtoresha e një kompanie Karuna Health and Wellness, që është inkorporat internacionale, ku aty prapë shërbejmë duke edukuar popullsinë dhe bëjmë vizitën vjetore për të evituar sëmundje të ndryshme. Lumë prindit që të kanë, e lumë edhe është një kënaqësi që të kesh këtë background për moshën që keni juve edhe për suksesin që keni arritur këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Të gjithë dinë se si janë vështirësitë. Doktoresh Biseida, juve keni shansin që të bashkëpunoni me një personalitet doktor i shkencave për shëndetin publik dhe të ambientit, është Bashkocamaj. E njihni? Po, faktikisht e ndoqa dhe intervistën tuaj, më pëlqeu, e shkruajta dhe emrin dhe do ju pyesja ju për kontakte. Po shumë mirë, e shkon sa mrekullishëm pra që bën mundësia se themi se karantina ndonjëherë bën dëm, por ato janë sa pozitive. A mund të flasësh pak një përmbledhje për COVID-19? Po, pa tjetër. Atëherë shkurtimisht, pasi janë thënë shumë herë të njëjta gjëra, duhet i bie shkurt duke thënë se koronavirus është një virus i vjetër, ka ekzistuar më përpara te kafshët
kur merrnin njerëzit këtë virus, së mureshin vetëm për 3 ditë, kalonin një ftoje të lehtë dhe me simptoma të vogla që kalonin shumë shpejt, pa kurim. Mirpo, në fund të vitit 2019, u vure se ky virus që e emëruan si COVID-19 u bë shumë i rrezikshëm, pasi luftonte mushkërinë dhe edhe pse i prek të gjitha, por ishte më i rrezikshëm në moshën e tretë dhe në njerëzit me probleme shëndetësore. Aty ky virus u bë një pandemi sepse u përhap shumë shpejt dhe nuk i la shumë kohë shteteve, shëndetit publik që ta parandalonte. Pasi u kthye në një virus i ri, ndryshoi strendin dhe u bë më i rrezikshëm duke kaluar në pneumoni, njerëzit nuk e dinin çfarë ishte, nuk e dinin si ta luftonin, nuk e dinin të merrnin antibiotike, të kërkonin ndihmën mjekësore në kohë. Për këtë arsye mendoj se u kthye në një pandemi e menjëhershme. Doktore, cilat janë simptomat që paraqet ky virus? Atëherë simptomat janë të ndryshme për njerëz të ndryshëm, varet nga mosha dhe nga shëndeti i tyre. Por në përgjithësi, ky virus prezantohet me dhimbje fyti, fillon në fyt. Njerëzit do ndjejnë dhimbje fyti, do ndjejnë dhimbje koke, do kenë një koll të thatë dhe pastaj kalon në mushkëri ku jep dhe dhimbje krahërori. Shumë herë njerëzit kanë humbur nuhatjen, kanë humbur shijen, djersiten, ndjejnë një këputje trupi, kanë kaluar dhe në rënje të fikët, gjithashtu dhe diare, pasi kanë filluar ilaçet antibiotike të japin këtë side effect. Megjithatë, doja të ndalohesha pak tek alergjit. Fatkeqësisht, ky virus ka ardhur në kohën e alergjive sezonale. Shumë njerëz tani kanë alergji sezonale dhe kanë të njëjtat simptoma. Kanë dhimbje fyti, kanë kolitje, kanë marrje mendesh, dhimbje koke. Nuk dua që njerëzit të konfuzojnë simptomat dhe të mendojnë se kanë koronavirus. Dua të marrin ilaçet e alergjisë dhe të ikin njëherë këto simptoma, pastaj ta vërtetojnë nga vinë. Gjithashtu dhe ankthi shkakton të njëjtën simptomë, dhimbje shtrëngim krahërori, marrje frymësh. Nuk dua që të tremben dhe të mendojnë koronavirus. Gjithmonë duhet të i heqin këto meraket e tjera. Po si duhet të ruhemi nga COVID-19? Disa këshilla, edhe pse ju mendoni se i kanë thënë të tjerët, është mirë t'i thoni dhe ju, sepse sa më shumë t'i përsëritim, aq më shumë ato bën edukat për jetën tonë. Të paktën gjatë kohës jemi në karantinë. Patjetër. Gjëja e parë që dua të them është përgjegjësia jonë. Nuk mund t'ja hedhim fajin shtetit apo vendeve të tjera apo ku filloi virusi. Çdo njeri është i përgjegjshëm për gjërat që bën vetë ta ndaloj këtë virus. Për shembull, ata duhet kujdesen për shtëpinë e tyre, për veten e tyre dhe ky kujdes bëhet duke ndëjtur në shtëpi, rri në shtëpi, është e thjeshtë. Duke ndëjtur në shtëpi, nuk takohesh me njerëz të sëmurë, nuk e merr virusin, nuk e sjell në shtëpi. Pra gjaja e parë, rrini në shtëpi, e keni dëgjuar, do e themi prap shumë herë dhe ju thoja në njerëzve të tuaj, shoqërisë, kur u marrin telefon duan të vinë për vizita, jo, ju lutem shumë, rrini në shtëpi. Mund të flasim telefon, por nuk do takohemi. Kjo është gjaja e parë. E dyta, lani duart. Ky virus është një virus që merret nga prekja, merret nga touch, me duke takuar personin. Kontakti. Putet në gojë, nga kontakti dhe në hund. Prandaj duart tona prekin gjithçka. Duhet të mbash dorashka, duhet të pastrosh me hand sanitizer kur je jashtë shtëpisë ose t'i lash me sapun për 20 sekonda kur jemi brenda shtëpisë. Gjatë kësaj virusi ne duhet i lajm duart shumë herë më shumë. Në çdo gjë që ne prekim, dorezat e dyerve, timoni i makinës, shumë gjëra që vijnë nga jashtë. Pra kjo është e dyta. Tjetër, mund të mbani maska, dorashka. E di që nuk ka maska në për dyqane, ne kemi bërë maskat vetë në shpinë tonë, janë shumë e thjeshtë, me elastik, këto janë maska Shqipërie. Qëfar materiali është? Kjo është material basëm që ka në çdo dyqan. Duhet bambuk apo... Jo, çdo lloj basme, po kjo është pjesa e bardhë, e pastër, dhe kjo është me ngjyra. I kemi bërë ngjyra për çdo pjesëtar të familjes, i lajmë çdo ditë, i thajmë, i hekurosim edhe i vendosim. Pra, kjo është diçka shumë e thjeshtë që çdo familjar mund ta ketë. Edhe praktike. Dhe praktike, sepse ne dim të që ndisim edhe t'i qepim, edhe pse ishte mami që i bëri. Tjetër duhet të disinfektuar të gjitha superfaqet, duhet të disinfektuar dorezat e dyerve, timoni i makinës, kur vinë nga jashtë ushqimet, çantat, gjithmonë duhen pastruar, duhen disinfektuar. Atëherë, në qoftë se ju ndjeni dhimbje të grykve, duhet bërë gargar me krip, gargar me sodë buke, duhet pirë lëngje, duhet pirë çaj me limon, çaj me mjalt, duhet ngrën vitamina C sa më shumë, të bën shumë mirë. Pra luftoje këtë virus
që në gryk, që mos të shkojë në mushkëri. Në moment që ndjen atë dhimbjen e grykës, fillo dhe luftoje këtë virus, sa më shumë lëngje që të mundeni. Nëse keni këtë virus dhe ndjeni vështirësi në frymarrje, ndjeni dhimbje praharor, duhet të kontaktoni doktorin tuaj. Mos shkoni në emergjenci, sepse emergjencit janë plot me të sëmur dhe aty ju dhe në qofse nuk e keni virusin, ju ekspozojni që ta merni këtë virus. Ju duke ndetur në shpi, mund ta kaloni këtë virus vetë, në qofse e keni, nuk është e thënë që duhet të bëni se s'bën testin. Doktorin, në qofse ju i thoni simptomat, keni temperatur, keni dhimje krahori, doktori mund t'ju japi antibiotik dhe ju mund të shërojni duke qenë në shtëpi, izolojni vete në një dhomë vete, mos rrini me njerëzit e tjerë, me familjarët, hani ushqim shëndetshëm, proteina, fruta, perime, dhe pse do t'u ketë pikur pak ajo orek, dhe ngrihuni her pas here. Ky virus ju kërkon të rrini shtrirë, mos e bani atë gjë. Ngrihuni edhe pse jeni të lodhur, të kputur, dhe nëse keni një njerëz tjetër aty në shtëpi, atëherë duhet që t'u bjerë nga kurrizi me duar për të shkrirë mukozën që është në mushkëri. Ajo është dhimbja e kraharorit. Duke u rënë her pas here ju ndiheni më mirë. Dhe në gjumë kur shtrieni, çoni 4-5 jashtëk që të jeni në mënyrë diagonale, 45 gradë, kjo bën në mënyrën që ju të merrni frymë më lirshëm gjatë gjumit. Doktore Xhela, i falenderoj shumë për këshillat sole, të cilat edhe pse janë dëgjuar shpesh, ato duan ngulitur në mendjen tonë, sepse duan bërë pjesë e jetës, e në të kundër të rrezikohet ajo. E të falenderoj shumë. Po për sistemin mendor, si duhet të ruhemi në këtë kohë të pandemisë COVID-19? Cila është këshilla juaj pasi kjo është direkt profesioni juaj aktual? Patjetër, shqetësimi më i madh ky ishte faktikisht, duke dëgjuar njerëzit telefonatat e shumta mesazhet që më vinin gjatë kësaj kohe, kjo ishte edhe arsyeja pse u vendosa të bëja atë video në Facebook për miqtë e mi që më kontaktonin her pas here se ishin shumë të shqetësuar. Është shumë e rëndësishme që njerëzit të bëhen doktori vetes në këtë rast dhe duhet të evitojnë stresin, duhet të evitojnë ankthin, depresionin, sepse kjo është koha e duhur për të mbrojtur. Eliminoni lajmet, eliminoni informacionin që nuk është e drejtë, duhet të merrni informacion vetëm nga CDC, WHO, pra që janë korrekte, gjithashtu duhet të pranoni faktet. Që do të thotë, në moment që ju doni të dini informacioni rreth këtij virusi, duhet të pranoni faktet që do të dëgjoni që janë më shumë të infektuar, janë të vdekur, ky infeksion mund të vijë në çdo shtëpi, por nuk do të thotë që të gjithë do kenë një efekt negativ. Do shërohen, do bëhen mirë dhe do kalojnë. Pra varet nga attitude e juaja se si e prisni, nga energjia e juaj. Gjithashtu, duhet të fokusoni në qytetin tuaj. Mos u fokusoni në vendet ku ky virus po merr shumë jetë njerëzish. Fokusoheni më shumë në anën lokale, ku jetoni ju, sa virus ka aty, si është dëmi aty. E ndërpresim bisedën këtu doktoresh, do të kalojmë në publicitet, shikues nderuar, shikohemi pas pak.